Sot në Prilep u vendos gur themeli për autostradën Prilep Manastir në koridorin 10D, një nga 4 seksionet e planifikuara për ndërtimin sipas marrëveshjes me konsorciumin amerikano-turk Bechtel dhe Enka. Kryeministri Dimitar Kovacevski deklaroi se për herë të parë pas 30 viteve vendi po lidhet me lindjen dhe perëndimin përmes infrastrukturës moderne dhe Maqedonia e Veriut po shëndrohet në një udhkryq të vërtet në Ballkan. Ne investojmë paratë e qytetarëve në të ardhmen e tyre, në rrugë të sigurta, infrastrukturë cilësore dhe punë më të mira e konkurruese. Ne investojmë në projekte kapitale me rëndësi historike. Ne nuk po lidhim vetëm qytetet dhe rajone, por po lidhim edhe shtetin në vendet përrreth dhe botën përmes infrastrukturës moderne që do tërheqë shumë turistë dhe investitorë të huaj. Ndërkaq, zëvendës kryeministri i parë Artan Grubi komentoi kritikat e opozitës maqedonase, ai ka deklaruar se do të jepet fund pengmarrjes dhe bllokadës opozitare. Ovaj projekt prodhua Fakti që shumica absolute e deputetëve janë në përkrahje të këtij projekti që do të bëhet, ndaj s'ka Mickoski asnjë Micko që mund ta ndaloj. Atë që sot e shihni në kuvend është mesazh që i erdhi fundi pengmarrjes së ligjeve dhe të ardhmes së këtij populli. Do t'i vihet fund pengmarrjes dhe bllokadës opozitare, ashtu siç nuk e bllokuan këtë projekt, ashtu nuk mund ta ndaloj dhe integrimin e vendit tonë në Bashkimin Evropian. Në këtë ceremoni ishte i pranishëm edhe Ministri i Transportit dhe Lidhjeve Blagoja Boçfarski, i cili tha se nga sot kontraktori fillon punën përgatitore dhe hetime gjeoteknike në teren dhe në periudhën e ardhshme, siç tha ai, do të jemi dëshmitar të një kantieri të madh për gjatë gjithë trasës së kësaj rruge. Nuk ka moment më të mirë të mblidhemi të gjithë miqtë e Maqedonisë së Veriut, partnerët tanë, shtetet anëtare të Bashkimit Evropian dhe bashkërisht të festojmë projektin më të madh infrastrukturor në historinë e re të vendit, i cili po zbatohet këtu në rajonin e Pelagonisë. Ndërsa drejtori ndërmarrjes publike për rrugë shtetërore, Eju Prustemi, tha se për Maqedoninë e Veriut, korridorët të 8 dhe 10D janë mundësi më e mirë për lidhje me rajonin, siç tha ai, projekti më i madh infrastrukturor dhe strategjik deri më tani. Përndryshe, në mënyrë të njëjtë, për tre seksionet e tjera të autostradës së korridorit 8, ceremonia u mbajt muajin e kaluar.